Zonja dhe zotrinë, për shëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Ministria e Shëndetësisë njofton se në 24 orët e fundit janë regjistruar 809 raste të reja të prekur me koronavirus, kanë humbur jetën 12 persona, ndërkohë janë shëruar 551 të tjerë. Ministria e Shëndetësisë vënë në dispozicion statistikat e 24 orëve të fundit për të prekurit nga koronavirusi. Raste të reja ditore 809, të shëruar në 24 orë 551 persona, të shtuar në spitale 426, humbi jetën në 24 orë 12, ndërsa testime ditore 2711. Testime totale kanë vajtur në shifrën 226495 persona. Raste pozitive janë 50.000, raste të shëruara 25876, raste aktive 23096 dhe humbje jete në total 1028 persona. Shpërndarja gjeografike rasteve aktive sipas qarqeve është kjo: Tirana 12327, Fieri 1757, Durrësi 1410, Shkodra 1207, Vlora 1147, Korça 1131, Elbasani 970, Berati 910, Lezhë 871, Gjirokastra 524, Kuksi 470 dhe Dibra 352 raste. 10 vjet më parë, 50 rindet të reja bashkë me Ministrin e Brendshëm të asaj kohe Lulzim Basha, ishi shqiptarët e parë të cilët udhëtuan për herë të parë pa viza drejt Brukselit. Vetëm me pasaportat e tyre biometrike në duar, ata nuk patën nevojë për asnjë lloj vize. Vetëm me pasaportat e tyre biometrike në duar, ata bën check-inin në aeroportin e Rinasit pa patur nevojë për asnjë lloj vize dhe me një avion të linjës Tiranë-Bruksel udhëtuan drejt kryeqendrës së Bashkimit Evropian. Pas një udhëtimi prej gati 2 orësh, avioni zbriti në aeroportin e Brukselit. Ajo ditë do të mbetet e paharrueshme për 50 rinj shqiptar dhe zotin Lulzim Basha që i printe për të prekur vetë nga afër magjinë e lëvizjes së lirë. Ai udhëtim vazhdoi edhe më tej. 50 rinj shqiptar vizituan dhe ambientet e Komisionit Evropian, ku në çdo takim që patën me zyrtarët e lartë të Brukselit, morën garancitë nga ata se Shqipëria, vendi i tyre, ishte në rrugë të drejtë për marrjen e statusit kandidat. Pas Brukselit, 50 rinj dhe ish ministri i Brendshëm Lulzim Basha udhëtuan edhe drejt Romës për të prekur akoma më shumë magjinë e lirisë në një vend fqinj që për shkak të vizave për 20 vitet e fundit kishte qenë kaq afër dhe larg. 15 dhjetorin e vitit 2010, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e kujton si një ditë të madhe për mira shqiptar, të cilët prej 20 vitesh ishin ndarë me njerëzit e tyre që jetonin dhe punonin në Europën Perëndimore. Basha në një deklaratë për media të shprehi disa të tjera se në atë kohë qeveria e PD përmbushi 150 kushte të vendosura nga Bashkimi Evropian. 10 vite më vonë ja vlen ta kujtojmë që kur nisëm punën për heqjen e vizave për qytetarët shqiptar, shumica dërmuese e shqiptarëve nuk e besonin se ajo ditë do të vinte. Dhe në fakt kishin të drejtë. Një komb i raskapitur në dyert e ambasadave. Familje të dëshpëruara nga ndarje që duke si e përjetëshme mes tyre. Një mur i lartë, njësoj si muri i Berlinit, i ngritur në mes të familjeve, në mes të shtëpive të shumicës dërmuese të shqiptarëve. Ishte një proces shumë i vështirë, një proces shumë i komplikuar, por ne ja dolëm, arritëm ta bënim realitet lëvizjen e lirë për gjithë shqiptarët, lëvizjen e lirë për prindrit, lëvizjen e lirë për studentët, për rinin. Në një kujtesë simbolike, delegacioni i Bashkimit Evropian ka përmbledhur disa prej momenteve të veçanta të 15 dhjetorit të vitit 2010, një ditë që akoma më ngjall emocionet, kur atëherë si ministri i Brendshëm pas 2 vjet pune të jashtëzakonshme për përmbushjen e kushteve shumë të vështira, mbi 150 kushte që ishin vënë Shqipërisë, 150 kushte. Me një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Bashkimin Evropian, me Europolin, me policitë e vendeve europiane, me gjithë policinë e shtetit dhe gjithë shqiptarët që u ndërgjegjësuan se çfarë ishte lëvizja e lirë dhe çfarë duhej bërë për të arritur lëvizjen e lirë, pata nderin dhe privilegjin të shoqërohej grupin e parë të shqiptarëve që lëvizën pa viza.
Në një postim në rrjetet sociale, presidenti i vendit Ilir Meta ka shkruar se në këtë vit, kur Shqipëria mbush 10 vite që qytetarët e saj lëvizin pa viza, është koha që të bëjmë gjithçka për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që këtë vit Shqipëria ka mbushur 10 vite që qytetarët e saj udhtojnë pa viza, presidenti i Republikës Ilir Meta është shprehur se sot është koha të bëjmë gjithçka për integrimin në Bashkimin Evropian. Presidenti Meta shpreh se tani është koha për të bërë gjithçka, për ta mbrojtur këtë arritje të madhe dhe për të bërë realitet aspiratën e çdo shqiptari për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Në postimin e tij ndër të tjera, Meta shkruan: "Para 10 vitesh realizuam një ëndër, lëvizjen e lirë të shqiptarëve në Bashkimin Evropian. Është koha për të bërë gjithçka për ta mbrojtur këtë arritje të madhe dhe për të bërë realitet aspiratën e çdo qytetari për të antarësuar vendin tonë në Bashkimin Evropian. Mos e braktisni Shqipërinë, por bashkohuni për ta bërë një vend të denjë evropian", shkruan Meta në postimin e tij. Pas vrasjes së Klodian Rashës dhe deklaratave të fundit të kryeministrit ka ardhur reagimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në një deklaratë të dhënë nga Selia e Lëvizjes Socialiste, Petrit Vasili ka akuzuar kryeministrin Rama se po merr përsipër që bashkëpunëtorët e tij në krim t'i mbrojë. Petrit Vasili ka hedhur akuza ndaj kryeministrit Rama se po merr përsipër që bashkëpunëtorët e tij në krim t'i mbrojë. Deklaratat e Petrit Vasilit kanë ardhur pas deklaratave të fundit të kryeministrit Rama në lidhje me vrasjen e të riut Klodian Rasha dhe përgjegjësve kryesor në këtë vrasje. Përballë krimit shtetëror të qartë dhe pa ekuivok, kryeministri mori përsipër që të bënte alibin më të turpshme të këtij krimi shtetëror dhe të bënde mbrojtjen e sjelljes kriminale e cila ndodhet në sytë e gjithë qytetarëve shqiptar. Sot qytetarët shqiptar prisnin në mënyrën më normale dhe më korrekte, si detyrim kushtetuese shtetëror, që të gjithë ata i drejtojnë kurpojnë e policisë, nga drejtojnë përgjithshmi policisë, e të gjithë tjerët me radhë, jo vetëm të ishin shkarkuar, me qëse ndërgjegjen për dhënë dorëheqje nuk e kanë, po të ishin në duar të drejtësisë, të ishin në gjendje arresti, mas kjo që merret dhe për krime e vepra penale nga më minoret dhe që në mënyrë normale ndodhë për ditë në gjykatat e Shqipërisë. Sot, shqiptarët prisnin që mashtrusit dhe fshesit e krimin shtetëror, ata që guxuan që të ndjerin Klodian Rasha, në komunikatën e parë, t'i atribonin një armë për të justifikuar gjoja mbrojtjen e një shteti i cili vret pas shpine, pra qëllon pas shpine e tenton t'i lërë krimin në dorë viktimës shkret, dhe masi kjo alibira, e dyta më shumtuar se e para, ishte mbushja opinionit publik me idenë që i ndjeri Klodian Rasha ishte njëri me precedent penal, i dyti hapi poshtër mashtrues e kriminal, kundra të ndjerit dhe kundra të gjithë shqiptarëve, e treta më e rëndë se e para, që i ndjeri Klodian Rasha ishte njëri me probleme psiqike, pra ishin gati të avrisnin në mënyrë të njëpasnjëshme të riu 25 vjeçar, të cilën ekzekutuar me plumba mbas shpine, pak metra larg shtëpisë tyre. Duke marrë shkas nga deklaratat e kryeministrit Edi Rama në lidhje me kërkesat e protestuesve për largimin e drejtorit të policisë Ardi Veliu, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha shprehur se Ramën do ta largojë shqiptarët në 25 prill për t'i hapur rrugë çdo familje shqiptare. Luksoze, të avenyve më luksoze të New Yorkut, nuk gjeti një minutë kohë për të ngushëlluar familjen e Klodian Rashës dhe tani kthehet ditë për ditë tek vendi i krimit, si që kthehen ata që janë bërë pjesë e krimit me indiferencën, me neglijencën dhe me poshtrimin e gjakut viktimës në tentativën e përditshme për të fajsuar opozitën dhe këdo tjetër për dështimin e ti dhe të shtetit që a i ka ndërtuar dhe injektuar me brutalitet, me arrogancë, me pandjeshmëri në çdo qytetari. Harroni pastaj avancimin drejt integrimit evropian. Të jetë për këtë njerëz një ditë më shumë se 25 prilli po të qëndroj, do të rrezikohet edhe lëvizja e lirë.
Në 6 ditë protest, numri të proceduarve në gjendje të lirë ka shkuar në 314 persona, ndërsa 93 protestues janë prangosur për të dalë më pas në gjykat për mas sigurie. Në shumë raste, prokuroria ka kërkuar vendosjen e masës arrest me burg duke patur parasysh provat e servira nga policia që janë kryesisht raportet e shërbimit si dhe fotot e videot nga protesta. Për të miturit të cilat kanë qenë të shumët në numër në të gjitha rastet është gjykata me kërkes të prokurorisë që ka vendosur si mas detyrim për të paraqitur, ndërsa të pakt kanë qenë protestuesit arrestuar për të cilat është vendosur të qëndrojnë pa fat në burg. Në gjykatën e Tiranës kanë dalë për 4 ditë 87 arrestuar nga të cilët 46 janë liruar me mas detyrim paraqitje. Instituti Ndërkombëtar i Shtypit ka denoncuar arrestimet e gazetarve gjatë zhvillimit të protestave të zhvilluara pas vrasjes së 25-vjeçarit Klodian Rasha, duke i cilësuar ato si sulme ndaj lirisë të medias. Në një raport të përgatitur pas arrestimeve të gazetarëve në Shqipëri, ndërkohë që gazetarët kanë kryer detyrën e tyre si reporter në terren gjatë të ditëve të protestave, Instituti Ndërkombëtar i Shtypit ka reaguar duke i dënuar këto arrestime dhe duke i cilësuar si sulme ndaj lirisë së medias. Sipas Institutit Ndërkombëtar të Shtypit, autoritetet shqiptare duhet të hapin një hetim për ndalimet e pajustifikuara të gazetarëve dhe të përgjigjen pretendimeve të reporterëve që sulmohen nga policia dhe sa ishin në paraburgim. Zëvendësdrejtori i këtij instituti, Scott Griffin, tha se dënojnë me forcë këto sulme të qarta dhe flagrante ndaj lirisë së medias. Nga katedralja e Shëmparit i Zot George Fredo nëpërmjet një deklarate për publikun i ka bërë thirrje të gjithëve që të bëjnë kujdes nga infektimi prej COVID-19. E gjithë juve, duke ju kujtuar nga eksperienca ime, kini kujdes. Kini kujdes, mos të infektoheni, sepse tash ti e di, farë do të thotë COVID-19. Kam pasur një purgator shumë të gjatë në këto 33 ditet, por në të njëjtën kohë kanë qenë edhe një provë separi, provë dashurisime për popullin tim, sepse dhimbja më e madhe që kam përjetuar nuk ishte atë shumë dhimbja fizike, por fakti se isha largë popullit tim. Dëshira ime është vazhdimisht të jem me popullin tim, që me respekton ma shumë se sa meritoj, them të vërtetën. Së diti, edhe kam pasur eksperiencë e largimin nga shoqërisë, sepse kam qenë atje për 5 javë, por 3 javë kam qenë në një karantinë shumë të strikt, pa takuar asnjëri, pa folur me asnjëri, përveç se me telefon, e atëherë kam vlerësuar ma shumë shoqeri njërezore, sa shumë ka gabuar Jean-Paul Sartre, i cili tha se ferri është të tjeret, janë të tjeret. Jo, është bukur që të jemi me të tjeret, të ndajmë eksperiencat tonë. Nga në tjetër mund të flasë edhe për diçka pozitive, sepse për mua shpirtërisht ka qenë edhe rast që të ndihem ma shumë afër Jezu Krishtit, i cili ka transformuar fizionomin e dhimbjes e ka bërë dhimbje shëlbuese, shpëtimtare. Në një konferencë online me gazetarë të medjave të ndryshme, kryeministri Edi Rama nuk ka harruar dhe sot të atakoj kësaj radhe, duke dalë analistëve në lidhje me opinionet e tyre për protestat. Është rënje në një nivel që nga vipamja humane është katastrofë. Nuk gjej fjalët për të arritur të arsyetoj analistë që predikojnë dhunën, komentatorë që relativizojnë vandalizmin, opinionistë që argumentojnë dobin që ka për shoqërinë djegja e objekteve pronës publike. Qa problemi ka? Se po thyen, se po djegin, se po prishin? Kjo s'është problem.
përkundrazi. Përkundrazi. Pak po bëjnë. Kjo është fundi. Është fundi. Është fundi. Nuk e kam gjetur as tek filozofët dhe teoricienët e ekstremit majt në Francë, që janë të mirë njohur për teorizimin e dhunës si mënyrë për të bërë zotrus i fatit tënd në kushte humbje lirie, që në protestat Dem Babaden të Francës të nxjerrin një fjalë për ta amnistuar dhunën. Dhe kjo që ndodh nuk është asgjë tjetër dhe nuk ka lidhje fare me këto frustracionet e me zemëratat e me këto teoritë e atyre që vazhdojnë mbredhjen studieve dhe gërdufen atje si komentator suprem të jetës morale dhe të jetës sociale. Ndërkohë që edhe Ministria Ekonomisë dhe Financave Enil Adenaj, duke folur në konferencën online me gazetarët, ka debatuar në distancë me Presidentin e Republikës Ilir Meta, i cili pak ditë më parë ktheu për rishqyrtim në Parlament projekt buxhetin e vitit 2021. Të gjithë e lexojnë njësoj dhe duhet t'jap një përgjigje këtu dhe presidentit për disa nga argumentat në kthimin e buxhetit 2021, ku rritja minimale e parashikuar sipas argumentave në këtë shkresë zeron disa zëra të rëndësishëm të rritjes, siç janë rritjet e pagave të mjekëve, infermierëve dhe laborantëve, janë zëra që janë në buxhet, janë të rëndësishëm dhe që për këtë vit kaq të vështirë është një mbështetje jo vetëm për këtë sektor, por në krahasim edhe me shumë vende tjera të rajonit, kjo situatë nuk ka ndodhur, megjithatë qeverisja socialiste, kryeminist Rama e ka marrë këtë si një angazhim për të mbështetur këtë sektor në ditët e tij më të vështira. Në raport me punën e këtyre personave në frontin dhe në vijën e parë të luftës kundër Covidit. Përveç se kemi siguruar gjatë viteve investime në shëndetësi me gati 20.6 miliard lekë për të përmirësuar dukshëm infrastrukturën, si në raport me spitalet rajonale, maternitete, ashtu dhe në 300 qendra shëndetësore. Ka një rritje cilësisë së shërbimit, dhe kjo është një fakt, ka një shërbim të shtuar për të gjithë shtresat, duke filluar edhe me shërbimet të cilat më parë nuk mendoheshin që të realizoheshin në sistem, edhe falas dhe në shtrirë rajonale, duke përmendur disa prej tyre, sigurimi falas i shërbimit dializës për 170.000 pacient, check-upi për më shumë se 475.000 pacient. Operacioni Forca e Ligjit ka vijuar me shpërndarjen e formularëve të vedeklarimit të pasurisë duke shënjestruar tre të dënuar. Personat në fjalë janë dënuar për vepra penale, vrasje në rrethana cilësuese, prodhim dhe shitje narkotikësh, si dhe shfrytëzim prostitucioni. Ministra e Kulturës ka bërë publike drejtuesin e ri të teatrit eksperimental, i cili është regjizori Altin Basha. Basha ka treguar se ka ardhur në këtë post pasi ka marrë pjesë në një konkurs dhe intervista për këtë vend pune. Mos harojmë që dhe teatri eksperimental është një teatr kombëtar dhe është e vërtet që shfaqet që janë zhvilluar në gjithë Shqipërinë, edhe kjo ka qenë një nga nismat që edhe unë kam mbështetur më shumë, sepse besoj fort që ne kemi mundësinë për të bërë sa më tepër dhe sidomos në qytetet e tjera. Sot i Basha vjen me një eksperiencë të shtuar të shfaqjeve të performancave dhe jashtë Shqipërisë. Dy fjalë si e prisni këtë sfidë? Siç e thatë ju, pas procedurave, pas tirjes hapur për të konkuruar për këtë pozicion dhe pas konkursit, intervistave dhe shqyrtimit platformave. Ky pozicion pa dyshim është një pozicion intrigus. Unë mendoj që kam një farë eksperiencë në themelimin e teatrit të pavarur edhe po e quajmë eksperimental. Është një teatr që më shumë ti për detyr
ka kultivimin e frymës kërkimit dhe përhapjen e kësaj fryme në teatrin shqiptar. Mendoj që është një generator i ideve të reja dhe vetëm në këtë mënyrë për një kohë shumë gjatë unë kam jam përpjek gjej arsye dhe mekanizmat se si mund të reformohet në tërsi teatri shqiptar, estetika teatrore, formulat e lojës aktorëve, realizimi atij që ne e quajmë teatr total, i cili përfshin jo vetëm lojën klasike, po shumë elemente të tjera modern të teatrit. Mendoj që një nga mekanizmat esencial për ta bërë këtë gjë, për ta arritur këtë proces është fuqizimi i alternativës. Dhe padyshim teatri eksperimental ka potencialin për të qenë generator i kësaj fryme. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e zjarrit televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9 në Vodafone, në Tring Digital, pse edhe në livestream zjarr.tv. E ju urojmë shikim të këndshëm.